Në vitin 1999, a njihnit ndonjë që quhej Pjetër Shala? Kur ishit në fabrikën e metalit në Kukës? Jo. Gjatë kohës që keni qenë ndaluar, a keni pas batanie dhe dy shek dhe ose dy shek në dispozicion? Po, keni pas. A dhe të një periur dhe një ditore në hekë e mansi. Yes, and about... Po, dhe atë që unë e quaj, u zhdukëm batanie dhe dy shekët, a keni diskutuar këtë çështje me Zotin Xhemshit Krasniqin, pra faktin janë zhdukur ato dy shekët dhe batanie? Në përpëm pas një orë të Xhemshit Krasniqin, pra në një moment, ku ka orën të tëra, dhe në papo në mbletur që të mi qenë, ka batanie, dhe pa shëndyshek, në aty të për kur nuk kini dyshe me i të regu, në që për një dit, që aty të regu e thaë një dyshe krasni, që aty e kuptova, dhe në ko, në në një në kanë kërë batanie dhe dyshe e këtë papë në vërë. A ju kujtojt një moment kur Zoti Krasniqi i pa këto lëndimet dhe diskutoj me ju për këtë gjë? So, are you able enough? Pyetje, a mund t'i shpjegoni trupit gjykues? Se që ndodhi dhe qëfar diskutuat me Zotin Krasniqi për këtë, pra si ndodhi, të shpjegoni gjukatës. A në më një pyte që kush më karo dhe a kumpor, a të sën që karo, e fa që jo nuk e kam por, nuk e kam njof, e kum pas kreaturit, për një moment dhe të këpër një dhe në nësi. Ishte shumë i befasuar kur i thash që ai tha se kuptoi pse je këtu. Më pyeti, a jeni intervistuar? Unë i thash jo. Dhe të nesërmen shkova në shtëpi. And this is the last word of... Kjo është pikërisht ajo që dua, për këtë dua që dëshmitarit më komentoj. Për këtë fjallën e fundit. Për këtë fjallin e fundit. Që kacja, unë të bëjë pak më konkrete. Zoti dëshmitar, a ju kujtohet që jeni liruar të nesërmen? Nuk më kujtohet se unë jam liruar kur është qërë dhera që ka një kërëri natë në Kosovë, atë është qërë dira dhe kanë dojë jashtëme. Qëtë nuk kujtuvët.